Nga kjo e marrë të gjithë maturantët pretendent për të vijuar studimet e larta në Universitetin e Tiranës kanë mundësi që të mësojnë online nëse janë pjesë e listës së fituesve në faqen zyrtare të çdo fakulteti. Në faqen e tyre zyrtare të fakulteteve që përmenda, është lista e plotë e secilit. Në këtë rast një maturant mund të ketë dalë fitues në 10 programe. Tani është momenti ai para 10 programe të vendos ku do të regjistrohet dhe do të regjistrohet vetëm në një program. Nuk duhet të ndalën në raste specifike personi që ka pretendim të drejtohet fakultetit përkatës për të marrë sqarim të duhur në komisionat përkatëse. Maturantët kanë të drejtë të paraqesin ankesat brenda 3 ditëve pas shpalljes së rezultateve, pasi më 11 shtator. Dekanët e fakulteteve shpallin listën përfundimtare të fituesve. Me datën 11 del lista përfundimtare e fituesve, e cila ka fatin e parashikuar të regjistrimit nga data 13 deri në datën 20 shtator. Theksoj, regjistrimi bëhet online në portalin e maturës shtetërore dhe fizikë me dokumentet të parashikuar në të udhëzim që keni në faqet përkatëse, pranë në fakulteteve ku ndodhet programi i studimit. Edhe për ata maturanta apo kandidat që nuk e gjejnë emrin e tyre në listat e fituesve, do të ketë një tjetër fazë aplikimi pas datës 20 shtator për kuotat e paplotësuara që Universiteti i Tiranës ofron.